Përshëndetje. Përshëndetje miqtë Prizmës. Ndjej nga e famshmja foltore e Sali Berishës. Ai si ka zakon si mjeshtër i nxitjes, urrëties edhe nxitjes në turm të persekucionit, të linçimit, si mjeshtër i madh i krijimit të situatave të referimit në të djeshmen për të bërë fajet edhe krimet në të sotmen. Po ato fajet që janë bërë dje në të djeshmen kriminale, diktatoriale, të bëhen të sotmen. A i tha diçka që më siguron plotësisht se është një kriptoenverist. A i nuk është ashtë kriptokomunist, se nuk ka qenë kur komunist. A i është thjesht një enverist. Ashtu si kundër Enveri adhuronte dhe dëshironte të bëhe si Zogu, edhe Sali Berisha adhuron dhe do që të bëhe si Enveri. Sali Berisha që ka hyrë në familjen e Enverit, ka qëtitur me varkë me fëmijët e ti, ka bërë festa në familjen e ti. Praktikisht ai adhuron, do që të bëhe si Enveri. Por nuk i ka kushtet, as nuk ka origjinën, as nuk ka asgjë tjetër. Por kjo nuk do me thanë që nuk është një kriptoenverist. Ai shan edhe akuzon Enverin pikërisht që ta zëvendësoj atë. Thonë nuk kemi nevojë për Enver, kemi Sali Berishën. Dhe djenë foltore, thot diçka tillë. Gjyshi, thot Beqir Balluku, s'ka vjedhur as një të dhjetën e mbesës. Këtë balluken që kemi ministre. I referohet edhe një ministre tjetër që ka dal nga piramidat, atë gjaçkën. Piramidat që toleroi edhe organizoi ky. Edhe për ministren e kulturës që thot lejoj që na marrin serbët lahutën. Dhe që thote që në Ritan Ceka dhe Jati ka 100 vjetë dhe ata e mohojnë, nuk kemi nevoj më. Gjen, sigurisht, element të drejt, krejtësisht të drejt, por që nuk i përdor aty ku duhet edhe i përdor për ma tepër, për të frymzuar turmën. Si i përdor, si sillet, si kriptoenverist, Sali Berisha. E para punës, Beqir Balluku nuk ka konceptin e vjedhjes. Beqir Balluku është një diktator dhe në shërbim diktaturës. Beqir Balluku dhe të gjithë si Beqir Balluku majnë përgjegjësinë për instalimin e diktaturës në Shqipëri. Nuk mund të akuzohen për korrupsion. Kriptoenveristi Sali Berisha e përdor këtë për një element tjetër, për të revoku dënimin e Beqir Ballukut nga Enver Hoxha. I thot Mbesa ka vjedhur 10 herë më tepër se sa Beqir Balluku. Mbesa e Beqir Ballukut nuk ka vjedhur ose nuk akuzohet për 10 herë më tepër, po për 100 herë më tepër, 1000 herë më tepër se sa Beqir Balluku. Unë e di si e mbaj mend Beqir Ballukun. Në vitet 70 më merr i mat në një fest diku në Kruj, rrethin e Krujës në Mazhe. Përkujtoheshin brigadat partizane dhe Beqiri sigurisht në Shqipërinë e mesme kishte influencë të jashtëzakonshme. Beqiri në kryt vendit, ne ishim këtej nga fundi, merë dhe baba, ishte feste, dhe festa maronte me një drek. Beqiri t'i vu një qinqë për pare e hangën, nga fillimi dhe në fund. Ashtu me barkun e madhë, ishte person që bante mua bet, ishte i lezeqën këshu. Një ngombrant, duke sikur sigur po shifje një film me Bud Spencerin, pavarësisht nivelit Beqir në këtë rast. Nuk duhet me nga tru kur me filmin, po e solla për nga matësia trupore dhe ngrënja. Sigur po shef filmin që Bud Spencer me qefin e dëshirën më të madhe duke ngrën mish. Janë filmat. Po ashtu dhe Beqir Balluku. Ky është korrupsioni më i madh që ka bërë Beqir Balluku. Nësa Mbesa, edhe këtu fillon përdor të drejtën,
nuk e di sa është e vërtet, po të drejtën e akuzës se Li Berisha, nuk akuzohet për 10 herë më tepër. Nuk janë 10 qingja më tepër që kanë ngrën mbesa. Janë 1.000, mund t'jen dhe 1 milion. Ashtu është, e vërtet. Ta kanë rritur në mënyrë të jashtë zakonshme kilometrin katror, kilometrin rrug. Në qofë se e i bënë 10 milion, se Li Berisha e bëri 14 milion, ta e kanë bërë 20 milion. Se Li Berisha i bënë dhe pa plan fare, ta e bëjë një plan për ta vjedhur. Ky qiflet ka grabitur në rrugën e kombit miliarda. Bile, në rrugën e kombit janë është grabitur dhe mineral dhe është shitur në Serbi. Në qofë se do akuza ky kripto enveristi. Po pse e përdor para turmës? Një akuzë që mund tjetë edhe e vërtet, ose që është akuzë. Nuk është vërtetuar nëse është realisht e vërtet, por është akuzë, është reale. Këta këshu bëjnë. Këta hargjojnë për kilometër rrugë miliarda. Pse e bënë këtë? Sepse do që të lidhi. Pushkatimin që i ka bërë Enver Hoxha Beqir Ballukut, me të keqen që i bënë sot mbesa e ti. Këtu e ka halin, do që turma, ti mbushet, të arri dhe në atë pikësa turmës ti mbushen syt me gjak. Kundër kujt, kundër kësaj Ballukes. Në qëfar kohë në 2021, nuk jemi në diktaturë. Nuk jemi në diktaturë, por qëllimi i një kripto enveristi është revokimi i diktaturës. A ju thot turmës, diktatura, di çfarë bënte me Beqir Ballukun që vidhte 10 herë më pak se mbesa? E pushkatonte. Çfarë do t'i bëjmë ne mbesës që vjedh 10 herë më tepër? Çfarë duhet t'i bëjmë ne? Dhe nuk ka nevojë që ta shtroj si pyetje. Tregon prallën. Merr një pjesë të vërtetës, e krahason me të dikurshmen, ku është pjesëtar vet. Ku qoftë ai Beqiri famshëm kishte vjedhur 10 herë më pak se sa Mbesa, edhe sa Li Berisha ka vjedhur 10 herë më pak se sa Mbesa, sepse ishte sekretar partije. Ishte njëri i privilegjuar i diktaturës. Një kripto enverist bën akuzën për të cilën duhet marrë përgjegjësi për vete, por largon veten. Është gjaxhka, thotë, e piramidave. Po mirë, gjaxhka ishte i diçka e vogël e piramidave. Ti ishe presidenti i piramidave. Në kohën tënde ndodhen piramidat. Në kohën tënde veproi kjo gjaxhka dhe shumë gjaxhka të tjera. Dhe ti nuk e mbajtur kur përgjegjësi për këtë punë. Ke thënë kjo ishte politik. Dhe tashi ka faj më tepër gjaxhka që ishte një minuskël gjë, dhe tashi të bëhet ministre e jashtme e mbrojtjes së gjithave bëhet kjo gjaxhka. Kurse ti që ishe presidenti, ti që lejove shkatrimin e shtetit, lejove rebelion, lejove grabitje, shkatrimin e shtetit, ti nuk marrë përgjegjësi, ti thua, hajtë ta rrugullojmë. Ky është Enveri i ri, është i fshehur i Enver, kripto, me kapak i mbuluar, i fshehur, është pikërisht kripto enverist. Po e përsëris edhe herë, nuk është kripto komunist. Sa Li Berisha nuk ka pasur një herë të vetëm ideal. Ka qenë antarë Leverdije. Ky është kripto enverist. Këti i pëlqen dhe veproj si enveri. Ky revokon në rrugën e enverit. Ky i thot asaj turme që këtë Ballukën, në diqa duhet i bajmë, duhet ta vrasim që zhvrau enveri i gjyshin e saj. Dhe është mjeshtër në këtë loj përdorimi. Nuk ka nevoj kjo për shkollim kaq të madh. Nuk ka nevoj të shkosh në Sorbonë që të bësh gjëra të tilla. Jo, mjafton të jesh folklorik, siç është se Li Berisha. Të tregosh mite, pralla, dhe të bësh të pavërtetën të vërtet, të gënjeshtrën të aqosh në idealen e të vërtetës, dhe mashtrimin të bësh si ideal. Këto janë konceptet e ti. Ky nuk ka qenë asnjëherë marksist, nuk ka qenë asnjëherë komunist, nuk ka qenë asnjëherë idealist. Sa Li Berisha është një kripto enverist. Ai adhuron enverin, e adhuron edhe sot që është plak, e adhuron, e ka hyni, por nuk i ngjan dot atij, nuk është si ai. E para nuk ka lindur,
në qytet. E dyta nuk është i fisëm si familje, si Enveri. As nuk është i pashëm si Enveri. Dhe nuk është as inteligent si Enveri. Duket vetja inteligent, po nuk është. Është më kriminel se Enveri, po nuk ka kushtet e Enverit. Dhe sigurisht, në qofse Enveri arriti të imbushte mendjen 90% të shqiptarëve të asaj kohe, ky e zbeu me marrëzinë e tij atë 90% që se ka pasur kur. Dhe tash i kujton që me kriptoenverizmin e tij mund të bëj mrekullinë në Shqipëri. Mund të ndezi turmat, mund t'i marrë ato me vete dhe mund të krijojë edhe revolucione. Edhe për çfarë? Për Balluken. Atë që dele banë, atë zanin e neveritëshëm që mas ati loj zëri, ka që të bukur, ka që të but, shijet ajo, shtriga që thot, se për shtriga i do Edi Rama këto, tipikisht, ajo shtriga që thot Edi Rama, a shtrig punë, kështu i kanë shtrigët e punëve, Rilindja kështu i ka, shtrigët dhe shtriganët e punët, Ndërsa ky kriptoenveristi e di çfarë bën, asgjë përveç se i zgjat jetën këtyre postkomunistave, neokomunistave, modern postkomunistave, thuj çat dush, rilindistave. Atë origjinë kanë. Ajo është origjina e tyre, pra andej vin. Enver Hoxha nuk mblodhi kaq shumë, me kaq shumë bukuri, se s'kishte mundësi të mblidhte një tipizim të tillë. Këta kanë mundësin, sepse kanë 45 vjet, edhe një 10 vjet mrapa, edhe përballë një kriptoenverist, si Sali Berisha, dhe kanë të gjitha kushtet për ta bërë më mirë. Dhe kriptoenveristi Sali Berisha ju jep edhe mundësin për ta bërë sa më mirë, sa më bukur, sa më qartë, për të sunduar sa më gjatë dhe sa më shumë. Kjo është fatkeqësi e madhe e jona, e shoqërisë sonë. Është fatkeqësi e madhe e njerëzve normal, që duan të jetojnë normalisht, që kanë dëshirë të jetojnë mirë, të jetojnë qetë, pa probleme të tilla. Të jetojnë pa pasur nevojë në një luftë të tillë pa principe, e cila është krejtësisht për pushtet, krejtësisht për pasuri. Flet për pasurim një person i tmerrshëm, i jashtëzakonshëm që shkatroi shtetin 3 herë. Që u pasurua familja e tij, u pasurua i vetë, u pasuruan të gjithë në saj të një marrëzie të jashtëzakonshme. Ky kriptoenveristi, sa të ketë jetë do t'i bëj keq këti vend. Jashtë zakonisht keq. Jo pse revokon kohën e Enverit me dënimin e Ballukut, po se fut popullin e tij, shqiptarët, kundra njëri tjetrit. Është njeriu më i keq që ka prodhuar historia e politikës dhe shtetit shqiptarë.